edhe nëse jeni gati kamerat edhe kishim fillu. Faleminderit edhe sot gjithve që jeni sot prezent. Kemi pas një javë maratonike ta quaj ashtu me diskutimet fëlhapër me kandidat për kryeministër që garoj në zgjedhjet e 6 shtetorit. Një falenderim për pjesëmarrjen sot edhe ambasadorës holandeze. Me mbështetjen e kësaj ambasade ne kemi arritë që t'i realizojmë edhe këto diskutime fëlhapër. Si që dhe pesheni, sot i ftuar i radhës është zotri Ramush Haradinaj, kryeministër në largim, dhe kandidat për kryeministër i koalicionit AKPSD. Zotri Haradinaj, faleminderit për pjesëmarrjen. Do dënim ta kemi një prezantim nga ana juaj se si ishin i shtetin funksional, Kosova si shtet funksional. Nëse ju do të arrini të merrni sërish mandatin e kryeministrit, do dënim një prezantim nga ana juaj. Ju kisha lutur mos jeni shumë i gjatë, për arsye ju japim edhe studentëve të prani shumë këtu mundësi të bëjmë pyetje. Faleminderit. Faleminderit. Me gjithë përshëndetje për gjithë, pra për student, për media, nderuar ambasadore e Holandës. Kosova shtet funksional është marrëdhënien mes disa palëve. E para ne e dim që Kosova është republikë parlamentare edhe ka tre pushtete të mandatume bas kushtetutës. Pra e ka legislativin, e ka gjyqësorin edhe ekzekutivin. Funksionimi ynë, pra funksionimi i të mandatume në këtë rast që një pjesë e jona burojmë nga zgjedhjet si rasti i legislativit dhe i ekzekutivit është i bazuar po ashtu në normat të cilat ne i krijojmë. E norma është ligji, pra janë ligjet, janë rregullat e jetës institucionale e qeverisë. Dhe tani çfarë marrëdhënie krijohet mes atyre që i marrin përgjegjësitë edhe këtyre normave që kemi ra dakord? Është tepër me rëndësia e marrëdhënie, pra duhet të qenë një marrëdhënie e vërtet, një marrëdhënie që është në një mënyrë edhe disiplinume, edhe një marrëdhënie që i përmbahet pra mandatit në këtë rast besimit dhënë. Por se ku është suksesi edhe çka është suksesi në shteti funksional, atëherë përpos marrëdhënies që është e bazuar në normë, ose edhe fuqia, ose guximi, ose dija atyre, që kanë qitë qëllime funksionale, qëllime qeverise në shtetë, pra fuqia atyre që në përputhje me mandatin, me normat, ose me hapsiren që është para po, me zbatu ato. Sa më të zotë njerës, pra pra ta lista është me rëndësi, lista atyre që i zgjedhin, sa më të zotë ata njerës, ata jepin ma shumë efekt, për qëllimet që jëmë deklaru, qëllimin mujmë i deklaru të njajta plët. Po pasaj ku shumë i zoti, me arrit ato qëllimin në normat ose në regullat, e ta që jashtë të lojes para pame tjetës. Mendoj si pashmeje, pra forcimi i kësaj besnikris me mandatin, a i që është i mandatum, pra me qenë besnik mandatit, edhe pashtaj një efikasitet në qëllim, përputhje me mandatit, po jo duke dojnë nga mandatit, që nësë dhe nga mandatet e shregullon funksionimin, e këto është suksesi, kjo është teti funksional, e tani dikush mund të thonë e qka janë qëllimet, kush i cakton ato qëllime, e po qëllimet marrin pjesët qytetarët, që ta shkoha debatë publike, e temave, kur flasim për ekonomin, kur flasim për arsimin, kur flasim për shëndetësin, bile qytetarët mund me ndiku në këto qëllime, edhe pastaj, edhe pasmarrjes së detyrës nga dikush që është i mandatuar, për mes formave të iniciativave të amandamentivit ligjeve, për mes propozimeve të natyrave të ndryshme. Mendoj që për një vend si ne që është i vonë, pra se ne jemi shumë vonë, duke ndërtu vetën si shtetë funksional, ka shumë rëndësi zbatushmëria. Kushdo që udhëheqë në rastin konkret me ekzekutivin, do të ketë aftësi zbatuse. Pra nuk është vetëm me qeni mendimtari mirë, me qeni njeri vendimarës, kur thojmë, që ti merë vendim, po nëse mekanizmi nuk zbatën, gjitha ato këtheje në situatat pa pesht, pa vlerë, e me ndaj që këtu këmë dëshmu e një kulturë të re qeverisë, në asin këtë tonë personalisë kërëtarë qeverie, një kulturë zbatuse. E kushijet kjo kulturë zbatuse, ma si jemë në për qytetë,
po e marrim vetëm shembull e ligjit për kryshterin. Pra një ligj që ka qenë në diskutim për mbi një dekadë, ka mungu dikush që e nxjerr në dritë, në zbatim. Pra ajo është një dëshmi e një... E mora këte për mos e marrë disa tjera, po ka shumë vektyre. Unë jam i fokusum që nëse i marrë përgjësit prapë, pra me qenë që im kohë zhjedhëm, nështë asë është abuzim e të i kalimi i natyres dhe vatit, jam i fokusum që qëllimet qeverise, pra, me shkurtu kohën dhe në zbatim, edhe më shmelon resurse pa marrë pjesë në zbatim. Pra, ta që du me marrë pjesë, du të akrymë punën. Faleminderit, kjo është të tëre. Ja, fjallën alë djecë dhe këtë një pyqe se ja këmë botu i se gjithë kandidatëve. Dim që në momentin që i në emru kryeministën në 2017, ndërvendime i parë dhe se zboga bëj, ka qenë në shkarkimi i komisionit që është marrë me demarkacionin. Cile do të ishte vendimi juaj nëse sërish bëni kryeministër, vendimi juaj i parë? Do të thëtë në vendimet e ndjeres parë qeverisës, ndjeres qeverisës në disa, nuk është i pari ndoshta që ka bo për shtypjet madhe, për vendimi i pari ka qenë për muzidhja e qështjes e krizis energetike në Kosovë. Kur ka marrën e detyren e qeveris, besoni ose jo, nuk është prodhu energji në Kosovë nga termocentralet tona, pra nuk është mi qëmër, s'ka pas rezerva fërdimër fare, edhe na kemi importu e qeveri, në qmim shumë qëtejt, në rastet pikut, disa qindra euro një megawatt. Nuk kam mendu që do tjetë veprimi i parë, sepse do të shkohet në mënyrën e një vazhdimi të qëllimeve qeverise, po shumica e qëllimeve qeverise kanë bojnë tani me ekonominë. Pra është për shemull zbatimi i ligjit për të vëshën, mos mu pagu në kufin, dogana, sepse të vëshëja para pa mu pagu për i konsumatorit, e sot që për marsit kër e paguin atë, i bjen që ata e mbajnë pare në pengë për mujtë tanë. Aja prapë përfundon, konsumatorit prapë e vagun, pa atëherë kërë e pagun konsumatorit, shteti në principi arim bursan si për marësit. Vra jenë kërësisht e vefrime qeverise që lidhe me ekonomin. Të mbolisht gjatë dhe veprimeve, pëse jenë kështo, pëse që anim? Pa adesh me e te pru, po është vendosë regullë në sistemin publik. Në ato funksionalitetin e sistemin publik, kemë vendosë regullë. Janë bo ligjet e administratës, shërbjusve civil, ligji pagave, ka ligje për gjysorin, është ligji për Prishtinën, është edhe ligji për qeverinë që dohet me u votu në parlament, mirë po sektori publik në një farmënyre ka regullë, ma nuk është improvizim. Fokusimi të ashtutje i qeverisë mundet pra me qenë të sektori privat, të mënyra e punës, të rritja, të zvuklimin formalitetit, të mardhanjet më të mira në mesh pundanqit e punëmarës, pra si përmarësit dhe punëtorve, po dhe të beneficionet që i kanë si përmarësit, nëse rritin, nëse punësojnë femra, nëse shkojnë ka ato objektiva qeverisë ekonomike që i ka qeveria. Halim David, shumë po e hapi diskutimin edhe me të franishët porna. Lëpë. Shëndetje, për gjithë dhe kryeministrin, jam Vana Rashidi, kalsoj për televizionit të shtatë. Kryeministrin nuk e di, a keni ndëgju, ke marrë një informacion për disa banorve që janë pjesën e kufirit me malin e zi që është zona i zhdimit, po thërke disa bjeshk, që shteti Malazes po dënë me arënu disa stanë apo shtëpit vogla për druri. A kanë thonë që ju kanë informuar edhe juve për me bisedu me shtetin Malazes pëse po dojnë me arënu, me qenë se thanë që janë tyre që disa dekada. A jeni të njëftuar për këtë dhe pytja dytë që ka ju kanë bejt marak prej qeverisës që përfundanit anë që s'keni mutë me që dhe në fund. Pytja e parë është për stanishtën e Dubovikut që uet atje. Ajo është në teritorët e Malit Zi, ka qenë në të kalumen, edhe në kohët e Jugoslavijës, pra është nanën e andeshme. Ka disa vështërshin për mënyrën e qëfrëgjimit, se ajo është pronë e qëfrëgjimit sezonal, realisht gjatë verës e kanë qëfrëgjue për qëllime blektorale, daljes verës e tjetër. Duhet mu arrit një marveshjen mes Kosovës e Malit Zi, për qëfrëgjim, për drejten qëfrëgjim, pra, me ju vazhdu kjo e drejtë. Endesh kom ndërmarë procedurat e duhura,
Po ma kanë thonë para dy dite, pra ende shkom rri me zhjerë problemin. Që më kam vetë marak, thëmë dhejtën, kom dëshirë që në të arven, ma shumë kohë me idhanë ekonomisë, zhvillimit ekonomikë që këtoj privat, ka plot vakume, e ka plot nga rkeshat pa nevojshme, për që për marsin, duhet me shku ka thjashtimi i jetës për ta, jo të gjithë që për marsin duhet me qenë edhe kontabilisht, më falni, birokrat mirë, se një prodhus të azome i caktum, a i vunë shumë për aspekte birokratike, e ne duhet me pashë dhe shërbimet specializume, për ta në rastin konkret, sa i smundet njëtë ku me të bëdhe administratë dhe të azome qenë fremer me ose me prodhue produktet qurës nëse produktet tjera, po flasë për ekonomit e bizneset ma të vogla, pa du t'i edhëm ma shumë ko këti aspekti. Këto është baza. Shteti është shumë e rëndësishëm për ekonomin, edhe për normën, edhe për angazhimin e vetë, edhe për pare që i lëshën. Në ekonomi se në alëshojmë shumë pare, në ekonomi të omë publikut, atë pare që e merë, dy situata më rëndësishën. Që që më ledhë paren për buxhet? Nëse më ledhë në damë të rritjes ekonomike, e ndalë rritjen ekonomike. Për këtë arsye si parti e qendrës gjatë, jemi për ma pak tatim, e ma shumë punësim, pra ma pak tatim profit, rritet baza, edhe vetë vetë hynë njëta pare në buxhet, po merët nga zgjerimi ekonomik, jo nga ndalja e hovit të rritjes. Pra, koha ma ma duhet me ju kushtue, pikrisht sektorit privat. Mungesa e ko, jo mungesa, na i kemë kushtu ko, i kemë marrë shumë vefrime, po e ndë ka punë që duhet me i bo për ta. Për shumë, më këmë vjetë marak që në të lirimin për akcize. Akcize është një taks gati denuse, vendoset shtesh, si për shumë për cigaret, për alkoholin, për disa produkte që me ndohën luks. Tani për shumë, na kemi akciz për naftën që e përdor bujku. Ajë nuk e përdor për luks, ajë ka lanë parë, ajë du të me shku me livruarën, e na ati jaqisim 45 cent akciz në liter. Pa ta 45 cent, pa edhe unë ati subvencionet tjera, ti a liran ati kost, e avon matë lirë prodhimin, edhe ajë mujë delë në tregë mushtyme e prodhus të rajonit. Ajë ka ma zërë mushtyme një prodhus të rajonit, kër e pagun naftën 45 cent ma shtrejtë se qdo prodhus i rajonit. Që është gabim për shumë dhe. Halim dhe, di kështë tjepës. Ajo mas në i. Ofër e ki. Donika Osmani nga Radio Televizioni 21. Nëse zgjidhen i prapë krye minister, cila do tjetë qasja juaj ndaj dialogut, pasi që këtë qështje në mandatin, dy vjeqarë për thuaj që ja keni lënë dorë presidentit, gjëgjë për cilin edhe jeni kritikuar. Në shprej, mos pajtim me ju, Donik, nuk ja kom lënë dorë presidentit, po ja kom hek për dorë presidentit, por nuk ja kom hek duke shku me marun atë dialog që ka qenë jo pare morë, po duke tjetërsu atë afa, duke hek në total për e peshës vetë, dhe duke e bartë në një tavolin tjetër, pra keme hek për një dialogu të dyrve të mbyllura, të takimeve të mshefta, të agendave jo transparente, për popujt në fjallë, qofë për Kosovën, qofë për Serbinë ose për rajonin, me rëzice për levizjet kufive e ndarjet Kosovës, edhe kemi këtyre një tavolinë serioze të dy udhëzve matë naltë evropian, në këtë rast kancelarës Merkel edhe të prezidentin Macron, pashtu kemi rezultu me një involvim shumë direkt edhe të Washingtonit zyrtar, pra ja kom hek kritësisht për i dore dialogun që fare ka qenë duke ndohë. Për dialogun e arshem, do të arrijet një konsenzus në Kosovë, e vërtit që me vendim në gjëkatës, i është donë, vërtit është fokusu e përgjësia të kryminisi, por mirë është që mos të mendonë askur që është qështje e një të mandatumi dialogu, për faktin që jemë republikë parlamentare, dhe duhen 2/3. Pra, ma letë është me shku një tavolin, por ma zërë është me i botë 2/3 në parlament, kushtë që do të këtë fatin me udhëheqës me qeverin, ka me e pas përgjësine e udhëheqës dialogut, por duhet bënë kujdesh mos me shku, pra duhet bënë kujdesh me rujt një konsensus në parlament, 2/3. Nëse do të akom këtë fat, une mënoj që arrim një zhidhje, se mardhanjet me një pal duhet me qenë qarta, e jo të mjekullume. Qarqia e ime në mardhanit me Serbin nuk kalon dilema se si mundet më ardhë dheri të zhivja.
Pra, zgjidhja do të jetë një herë reciproke në kufit e ekzistues. Në këtë rast kuptohet edhe me marrëdhënie të mira ekonomike tregtare që do të nënkuptonte edhe hapjen e tregut për Serbinë, pra heqjen e taksave të vendosura. Mendoj që prej udhëheqësve të Kosovës askush nuk ka qëndrime më të qarta, se s'kam lënë asnjë mjeku në ata si duhet me ndodhë një marveshje. Kom dëgju plat që thojnë asut me paragjuku e epilogun e dialogut. Ske qarët ti pa paragjuku, se ti ke deklaru vetën shteti Bavarës sovran në këtë teritor në Takufi, nuk mundesh me i bo minu sa vetës në proces. E pashtaj në fund me mbet dur thot, pa du të me bo kujdes kur e jep nëse keni kredit saktu, mos me dhonë para kohë, se rasti i tregut, e di se e kritikohen për i plot qeverive e për i vendeve, ata kanë drejt nga perspektiva e tyre, po mos harroni, ne mbrojmë interesin e perspektive në vetëm të njerëzve që jetojnë në Kosovë. Na nuk jemi përgjegjës për pikpamit e të tjerve. Ata du të gjojnë ekuilibrin, pashtajnë mes pikpamjeve tona që i Kosovë, edhe të palës edhe në këtë rasë servisi. Faleminderit. Qemro pa dhe mandi e tjela. Mirjeta Dervishin nga Kosova Post. Zëja Radina, e mund të adim si ka qenë bashkëqeverisja me Kadri Veselin, Fatmir Limajn, Vegjet Pacollin, a e konë pishmana e nëjnë moment edhe në tarmen, a do të kishe pranu prap të hysh me këta partner të koalicion? Nëse gudzoj më këtë dhe jetë dialogu, vish një sekund se arrova diçka. Për shembull, me 16 tetor dikun, ose 18, mbahet votimi i radhës mundësia për votë për Kosovën e Interpol. Ta Serbia thot suspendim ose hek në taksën, edhe BE-ja edhe Amerika. Po kur kush njëve nuk po nëndimon, me zhjithë problemin si ka njës taksa. Ju e dini që taksa ka ardhë pas refuzimit që na është bon Interpol, edhe cinizmit që ka tregu Serbia. Nëse bashkësia ndërkëtare vërtit dënë me ndryshu raportet në Balkan, aja është vefrimi fa që duhet mu korrigju. Tonë me shku me thonë servis, voto Kosovën Interpol. Edhe tjerve. Pas taj me arve i thonë Kosovës, apo e hekni taksën, pas muin me na thonë ne, suspendona ose hekni ose këthej në dialog. Me këta nuk po thamë që këtë bojë mandatë të Interpolit e suspendojnë, se na kemë nevojë me na njofë Serbia. Amo, fillimi i temave, ta që ka gjithë kush një mundësi. Bashkëtia ndërkëtare ka një mundësi. Edhe ne ka ndërshu qasja Serbisë. Pse me vepru na e me hek taksën, ndaj një Serbia që ende na rrezikon. Me rrezikon planin ndërkombëtar dhe planin tjetër, pra shifësi. Tek kadria e Fatmiri, kanë qenë shumë kolegë të mirë, kanë punu shumë mirë me ta, kanë pas disa dallime në momente të caktuara që shideli, ndo tema shumë të rëndësishme për vendin. Kjo ka rezultuar që secili ka shku rrugës vetë. Po, ka pas momente të tilla. Fati është se, do të thotë, temat nuk kanë pësu. Pra, mund jom bo unë nërvaz, të bo dikush tjetër nërvaz, po është fati madh që temat e interesit nacional nuk kanë pësu. Për shembull, ushtria e sot e Kosovës është realitet. Disa kanë shpjegime të ndryshme, por unë zguxoj me dalë jashtë asaj që jam ekzekutiv, unë i obligona vendimeve të legislativit, legislativi ynë e ka mandatue FSK-n me mandat të ushtrisë në mbrojtje të Kosovës. Pra ja ka dhënë mandatin, unë e respektoj, pak edhe me qef, o e respektoj, do më me shumë qef. Pastaj trep që është zgjedh, prej qështë, teritori nuk ka psu, pra kufit, kanë bet, edhe tema tjera. Mendoj që duke qenë kështu, ato i dhënime, ato shëtë mija, ato shëtë dikujën, ma pak me vletë, por parvoja jo e mija ka bo që aleanqa mos me e ndjek rrugën e koalicionit aso me ish partnerët e vetë. Faleminderit, po fartë. Shëndetje për gjithë, Dorontina Thaçi, Gazeta Zëri. Zotria Radinaj, në fushatën e zgjedhjeve të kaluara keni premtuar që liberalizimi vizave do të ndodhë në 3 muajorin e parë, gjë që nuk ka ndodhur. Pastaj gjatë kohës sa ishit në pushtet, thuaj se çdo muaj keni uruar qytetarët për liberalizimin e vizave. Para pak ditësh keni deklaruar që në tetor mund të ndodhë liberalizimi vizave. Tetor? Po, sa ka gjatë sa me ndodhë një gjatë tillë dhe si t'ju besojmë ne si qytetar kur dihet që Franca dhe Holanda vazhdojnë të mbesin ende problem sa i përket liberalizimit të vizave? Tani shiqani, e vërtet është se qeveria vendit, qeveria që është udhëheqë prej meje,
e ka pas dinamik të madhe në përmbylljen e kriterëve për livezhim. Pa në atë pjesë që Kosova e kryn. Edhe nuk është kryn për 3 muaj, po nuk ka zgjat shumë. Pra dita kur ne kem kalu vendimin tensionet e BE-s. Në kohë bukur e kaq, që kujtohet në ashta po ashtu. Po ashtu është qatë herë, fra, ju e dini tash para një viti, parlamenti BE-s ka vendosë për në fillim komisioni, pastaj parlamenti. Pra nëse e merrni, nuk është ditëm ditë 90 ditë. Asë është të i, asë është që të përthonë për është të i 90 ditë. Por nëse e merrni kohën edhe dinamiken qeverise, të fokusimit në përmbylljen e pjesës që e kishte Kosova kontraktuale për vizat është rekord. Pra Kosova e ka masmarës të tyres nga ana ime, ka pas konsistencë deri sa është kry pjesa e Kosovës. Në pjesën e BE-s kemi hasë në disa vënesa ta quj ashtu, nuk fejtë quj ndrësh, po disa vënesa. Komisioni ka qenë maj shpejt, Zoti Avramopoulos ka qenë maj sakt, pastaj, deri sa s'ka hynë në parlament BE-s, edhe jo shkruj fatmisisht, atë dyherë, tani jemi të Këshilli i Ministrave, edhe është e mujtë me hynë në dite pas një nëntorit, nuk beshoj para një nëntorit, që endë që kanë marrë detyrat këta përgjegjësit e ri. Këtë skepticizmin që kemi për Francën e për Holandën, unë nuk e ndaj kreqish me ju, janë disa shqetësime, po ka vend për optimizëm, pra, besoj që ka vend edhe për me ugzue, e është opcionale, është pra opcionale, edhe me marrë lajmin e mirë para Krishtlindjeve Kosova. Nuk po e thamë krejtë, unë e di që zjetë me 6 tëtorë, nuk vinë para zjedheve, e s'ka të bëjmë zjedhet, po është opcionale para Krishtlindjeve me qenë renditër pra në këshilt ministrave të BE-s, edhe me ndohë vendimi. Duhet me vazhdu komunikimin me Francën, unë kom qenë dyherë, më falë dyherë kom komuniku me ta, njëherë kam qenë direkt në Paris të ministri ty në imbrenshëm, Zoti Kastanje, edhe kem zhvillu një takim me nëjë që i ka zhjelë shumë ato dyshimet që caktuume, takimi ka qenë mëj mirë i mëjshëm, kom pasë rrasin e bisedu me kryeministrin e tyre, Eduard Filipe, edhe ka qenë një takim shumë i mirë, ma heret, vitin që shkoj, tash një vit, kom bisedu edhe me kryeministrin e Hollandës, e kom taku edhe ministrin e jashtëm të Hollandës, në minih në konferencë, s'kom pas rrasë mu taku me ministrin e mbranshëm të Hollandës, e kom pas një ideje, po ndodhen të ndërhyret me ftesa e dorëheqja, mirë po jemi të gatë që me bo edhe në i proces komunikimit me ministrisë tonë mbranshëm edhe Hollandës, por nuk menoj që ka veto, pra mos harroni, ka situatat caktume që kërkojnë shpjegim, por nuk ka veto, pej dikuj, ose nuk është një situatë e vetës, se dhe ashtu edhe një votë kondër nuk e ndalë liberalizimin, po nuk jemi një situatë një vetë. Pra më mendoj që povim të amon të ajo koha, kur më në fund një drejtë e mohume ka gjatë, do të ndodhë. Alem dire, dikush tjetër? Përshëndetje, jam Hafiz Elçani, gazetare. Dëri me tani në këtë debat kanë marë pjesë disa prej juve që e këni mësuj postet e kryeministrit duke ju përfshi edhe juve sot që këni deklaru për një qeverisje sa matë mirë, shëndetësie, gjitha këto. Mirë pas njëre prej juve dëri tash nuk këni deklaru diçka lidhur me sigurinë e gazetarit. Do të thotë jemi në vitin 2019, gazetarit në Kosovë shantazhohet, kërcënohet edhe sulmohet. Pytja ime konkreta është se a këni shkru diqka dikun në plan programin e juvë, se qka këni me ban lidhur me sigurin e gazetarin në vend. Edhe pytja dytë është prej kunder kandidatëve të juj, cilin e sheni me konkurrent. Falemdiri. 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 Do të të pozicioni i medjave, jo kështu si siguri e gazetarit, se ashtu jo në organet edhe në mekanizmat që i analizojnë ose e vlerësojnë a kanë dërshu ose a rrezikohet gazetari edhe si gazetari, si mjeku, si tjetëri, gjithë të të me qenë mbrojtën në Kosovë, zguzon kush me i rrezikue, po të pozicioni medjave kemi disa veprime konkrete që i kemë planifikua dhe me ndërmarë, për shemë të i të përkraja në kuptimin e infrastrukturës e logistike të medjave në vete, e pastaj edhe të mundësia në të një të ardhme, të një neni në legjë, ose të një ligje që përkrahen për media, mu e klasifikon si sponsorizim. Përshka këse tregu i vogël i Kosovës edhe vështërësit e ekonomike,
i lojnë edhe mediat në pozitat fështira ekonomike e financiare, ja pa mundësojnë i funksionim të quja ashtu ma komod, nëse mos më thonë ma me integritet, po ma komod. Mirë po jam kategorik kundër rrezikimit të kujdo prej gazetarëve, personalisht shumë po thamë, dhe në qka do që kërkohet që më gjenje me ndërmarë. Me gjatë e mendej që duhet më kryu dhe një kulturë e komunikimit edhe me gazetarët, dikush që është gazetarë, është dhe ka drejtë, dhe duhet ashtë gazetarët më një të ofendumë nëse dikush të thot një mendim verin. Sha unë dëgjoj mendime të platë njëzve, në rastet caktume mendej që s'kan drejtë, po nuk e marrë si kërshnim ose ofendim. Pra, gazetari ka një mendim, po dhe pala mundet me pas një mendim, gjithë jem qytetarët lirë, pra nuk duhet me rezultuaja me kërshnime, a me dhunë, po dhe me shprejt i kusht tjetër mendimin, mendej që nuk është diçka që ka ndohë kunder dikujnë. Kjo është faktë në bindja ime. Tek oponentet, shi që, sa i për këtë punësh, unë jam prej politikanëve që e ma me zarë zjena, e marë detyren, po në punë jam maj mirë se tjerë. Pra, nëse vje puna për zbatim, pra ta që thamë për me ndohë punët, vetëm me marë 18 muqin e kësaj qeverie, me i pa vendimet, punët e kryime, që ka ndohë, i delë që smujnë mushtim e muë, ta zonë, Zoti Kurti s'ka pas asë një herë përvoja menageriale, ekzekutive, zbatuse, nuk e dim që një herë njetë ka zhvillu një aktivitet menageriale ose zbatus të një natyre të caktume. Shohim edhe zonin Osmani, nuk t'i ka rastish me pas përgjithsi caktume, ekzekutive, zbatuse, menagjuse, me operun situatat caktume, qëfare i kërkon qeverisja një vendi si është Kosova. Me Zotin Veseli kom punu nga të nuk menej që është shumë i fokusume dhe ka qatë paqëndrueshmërinë që i ka ndohë në rastet caktume në momente kritike, që nuk menej që është e pavleftë, për të me janë numemen kër ka paqëndrueshmëri, se kër është një popull duke kalu, ata e thojnë i figojnë truhal, keep going. Nëse një vend në ka shkon në për situatat fështira, vazhdo me esë, mos undalë. Një dhesë që e ndalë vendin në kohënat të vështirësive, shkakton këthim prapa, nuk është në regullë me aliju vetës edhe. Nëse ke hyni situatë fështirë, atër shkati në cakë, po jo me mbetë në gjysë rrugës. E këto i kom përshamu vëjtë e mija në kolegët e mi. Falim. Do të fatë s'ko amër. Urna? Nuk o amër që eshe një do të fatë punë. Si që, po për ka me vendosh, nuk e di kush ka me fitu, edhe unë jam pretendent me fitu, e sa që një pjesë e medjave, analistëve, vlerësuesve të fushatës e këto, nuk e hetojnë që po vim, nuk ka dertë, po punojnë me arë si fitus, fitoria është diçka që nuk e vendosh politikante, e vendosh qytetari, për në punë, dohën janë pa, mui me thonë që dukshëm për i para aftësive tyne, vepruse, menageriale, qeverise, për punë e krytaje qeverise, po flasë, e dukshëm për i. Kam edhe përvujën e fundit, a zonë tash, i di temat, i di edhe në qëfarë dinamike, e shdo temë e qeverise sështë, edhe nuk kanë shanë shta me afru, ta zonë të 30% që i punës time, kur një anë i pejtyne të treve. Nështë të mi vot tretë bashkë, 30% punës të emes mu e bojnë. Faleminderit shumë. Jam Marta Sejdiu prej organizatës Demokraci Plus. Në fillim kësaj jave e kemi listu si organizatë një listë prej 7 prioritetesh minimale që se cila qeveria ashme kishte e dashme i përmbajt, edhe kemi dërgu të gjithë kandidatë për kryeministër që janë këto zgjedhje parlamentare. Nuk kemi marrë asë një përgjigje prej juve, prej stafit juj, ende për ato zotime. Në fakt kemi marrë përgjigje prej disa kandidatve tjerë që vetëm se kam fillu me në shkruat list prej 7 prioritetet cilat janë minimale. Pyetja ime është që a jeni njoftu për këtë kërkes që e kemi bëndaj jush si kandidat për kryeministër dhe a jeni gati që me në shkru dhe kur presim na këtë përgjigje për juve, këtë në shkrim këtë 7 prioritetet minimale që kemi po, që qeveria dhe kishtë e dashme i përmbaj. Tani, farindije qëma dhe ju përgjëzoj për që shkrini që jini aktive, proaktive, shëm dhe një për një profozim të juin, kështu, unë është jam për prioritetet minimale, unë jëmë bukur maksimalist, unë e këmë dzirë 100 sa prioritetet,
që edhe publikisht pra do të bëj edhe aktin e nënshkrimit, do të luftoj atëherë me nejt, nuk më pengon në komplementare, pra kine parashysh në komplementare, edhe një kujdes ndaj iniciativës juaj, pra një respekt e kësha qërtu, edhe që shiquni ju minimale nuk shumë vështërsi me ra dakart me to, po ambicet i kam matë maja për çka du të mendohë në Kosovë. Edhe ambicet i kam edhe bazume, pra në shëjshirë një fëjtin që na kemi nxjerë, nuk janë andra, pra nuk janë ndrimi, nuk kem shku në egzagerim, por kem shku në një kalkulim real që mund të mendohë. Edhe besoj që do t'i realizohim. Pra, nuk jo marë me kërkeshen, nëse është fillimi i kësa jove që jemë në këte, që thëmë drejten, jam pak në disfavor, që qëni, shumica njëzë me mendojnë që kam favore, që jam kryetarë qeverije, edhe të zomë se që fëtëzoj resurset e qeverisë. Problemin e kam që une realisht dhe i ka 3-4, minimum, duhet mu marë me temat qeverisës. Pastaj, për shembull, nëse dikush lyp takim si parti, si rasti sot i veshkuesve që kanë ardhur Rovian, do të veshkuesi rit partisë. Krejt me elan, mos më marr me temat e qeverisës, nuk guxoj. Se ka tema që nuk presin, as guxon me elan. Pra, ndoshta mund ta kem ndaj, mund t'i duket dikujt që kanë përfaqësinë fakt tash jam i diskriminuar, se kandidatët e tjerë qohen më gjatë shkojnë se rit partisë. Edhe vani ai hyn temat vetë, unë nuk guxoj. Domthonë duhet më kry edhe temat që të shumë në shumë, vësatoj Arlande që rypni të akim për diçka që ka do koftë, sekretari qeverisë në detyre, më duhet me u përgjith. Edhe ajo është një orë, për shumë, dhe mi imaginoni pra të orë, ti sa kështë mujtë me kryjë tema, të shumë zxedhore, ose partijake, ose me pritë palë që të votojnë, ose palë që të përkrajnë, e kemi këtë problem, pa ka shumë. Faleminderit, ndonjë pyetje tjetër? Faleminderit shumë, përshëndetje, zotë Aradina, jam Krishni Kymeri, dhe ishta me t'i bo një do pyetje, po përshkoj kështu si një digresion të shkurt. Ani një për ishe nej. Ok, pas mirë. Po filloj prej vendimeve tuaja si kryeministër i Kosovës. Të fillu prej ma të famshmës taksës. Në gjykimin tem, taksa ma shumë është vendos për konsum të brendë shumë në të kësin Kosovë ashtu dhe në Sërbi. Në proklamimin e ju i se taksa ka ndalë shumë procesën dashme të Kosovës, në gjykimin tem është që nëse taksa është shumë minore, është kështë me qenë shumë problem i vogël në krasë se me arritë në synimin e matë që ka Sërbija për ndarjen e Kosovës. Kështë që kështë gjykimi jem që nëse synimi i Sërbisë është ndarja Kosovës, atër taksa kështë me qenë problem shumë i vogël në arritin e ti që limit madhë. Për këtë arsye mënoj që taksa është më shumë për konsum brendë shumë politikë si në Sërbija, ashtu edhe fatkecështë ashtu edhe në Kosovë. Kur po folni për vendimet guximshme, fatkecësht, po besoj që jo veçone, po shumica ndoj mendimin që koha qeverisës ju më shumë bëhet mend për vendime jo shumë të mira, sesa për ato të mira. Shembull e kemi shkarkimin e Komisionit për Cilësinë e Arsimit, që ka pas ndjehon edhe në Bashkimin Evropian, rritja pagës tuaj, po edhe shumë, këto janë dy që momentalisht më kujtuam, po besoj që edhe numri i madh i zëvendës finisa. Pikrisht, numri i madh i zëvendës që gëndashta ma kryesoria nuk mu ka kujtu, jo për fojën tem, po besoj për shkak numrit të madh vendimeve jo shumë të mira, po i cilësuj që mos mi thonë këqija. Kur jena të numri i zëvendës, tani për përfunda, jo, okej. Kur jena të numri i zëvendës ministrave, keni deklaru që për shkak të përbërjet shumë të modhet koalicionit, është dosht dhe praj ashto. Po, me këtë respektin, po në qëfë se dëshira për pështet do të më pagu për juve, ju prej neve si taksa pagus. Kjo kjeca i bërket vendime vëtuja, e pytja jeme të kjo është ku e gjeni me thonë guximin për me kandidu pra. Me qenë se në shumica i qytetarëve ju mbojnë mend për këto vendime. Pytje tjera, që punonet të mjedisi? Okej, ta është ka fillu... A mundesh, dhe ti përgjit i shto edhe të tjera. Si qënim, janë disa konstatime të juja, të posë si pytje, edhe për cilave ka dhe vërteta. Për shemull, ka dhe vendimet gavume kja qeveri, edhe nuk pretendaj që gjdo vendimi kësaj qeverie, është i drejte, i mirë, adekuat. Nëse po flasim të pagat,
nuk ka qenë vendimi mirë me arrit fagën kryetari qeverisë vetës, kabinetit e njerëzve tjerë, për fat ky far vendimi e ka pas edhe një bisht, si thënë darda e ka bishtin, e ka pas një bisht, ka rezultu me rritjet pagave të prokurorëve dhe gjyqtarëve. Nuk kom pas për kraje në start, dikur ka ndryshu, ashtë për i kolegëve ma të afert për rritjen e pagave të kësaj kategorie. Një kësisht, situata me pagat në vendin tonë, jo për fajnë tim, ka qenë e paregullume me liqë, edhe në vendivet e mira, fa tash prej gabimit për pagë të emën, e kom përmirësu gabimin, edhe ta kërkoj edhe ty votën, se kom bo liqë për pagat për krejtë Kosovën, ma në fund, edhe sot ka bazë ligjore për pagat, s'ka vendime personale mo, falë punës time, sekretarë qeverie realisht, jo për shkak të në një kolege, po për shkak të insistimit tim që mu vendosh paga, për shembull. Po e lidhin një me një, dhe vonë pagën, vendimin e keshme, vendimin e mirë. Te shkarkimi i komisionit edhe të cilësia në ashem, shriqani, ka qeni far ideje që na nuk uzoj me prej kërkon. Po e avë një shembull. Na edhe sot nuk jemë të naqëm për cilësin në ashem. Ashtë filor, ashtë mesëm, ashtë lartë, ashtë në sektorin privat, ka vrejtje. Dhe ka qenë një farë bindje që ka të pafrekshëm. Kjo bo me qenë një farësi që nuk do të ketë pafrekshëm. Në atë kohë, përshka këse ka pasë edhe dyshime që ka ndodhe proceset që ditshme, mos i që jashlishme për akreditim. Tani, është e dhimshme që ende gjendja është e njajtë. Pra ende ka probleme me akreditim, me qyshinim na. Te, taksa, me thonë dhejtën habit nga me konstativin e ujë që është për konsumë në branqëm, përshka këse ne jemi ekonomi jashe madhe, edhe jemi ekonomi shumë konsumatore, prodhujmë shumë pak. Nëse është në dërhyrje, po të në aspektin politik, jo ekonomik. Ja, vetëm, si që vështë një sekundë, se të ashtë, gjdo vendimi ka 2-3 implikime, një politik, një diplomatik, një të sigurisë edhe ekonomik. Por nëse taksa, për shembull, ka rezultu me rritjet prodhimit në Kosovë, edhe me plasim të këti prodhimi në treg të azon 10%. Imaginane ju, që ka dhe me honë kjo për jetën tonë, për njështë, për poplin, për... Për nëse këtu ka rezultu me 10%, në servit fakten ka rezultu me ramje për 1%. Se s'ka vlerë pa kunder vlerë. Nëse jënë 560 milionë, me dokumentacion që Serbia ka eksportu në Kosovë, dhe unë mendoj që letat jenë bëhë gjushmimi, i vjen që na kemi importu nga Serbia 1 miliard. 1 miliard, na kemi qenë konsumator edhe kemi që mbledhe pare në tonë që në Serbi. Shqo, kjo është një proces i cili ka efektet shumëta. Njerën nga cilat është edhe populizmi politik, nuk e preashtaj, por nuk është produkti kryesori kësaj këj populizëm. Pra është një vendim që ka për masat tjerë zakonshme, dhe dhe të siguria, të plët proceset tjera. Se Serbia blenë afrësisht 3-400 milion armë në Rusi. E që ditërish në qojë pare në Serbi. Pra janë disa elemente që po mos tishin këjt ashtu, nuk besoj që nëse do tishtë populizëm për muë për vëqicin të zonë, nuk besoj që këta janë këtë budal në dërkomtarët, e mi morë qatë që rezisht atër këtë temë. Ose ka shumë me imunu gjithë. Pra këtu ka një kontest, o hapë një kontest. Edhe, si qëni, ju siguroj që këj vendem e ka këthy të pakten Kosovën në tavolin e të barabardve. Nuk kemi lanë dhe pare kur kuj Kosova. Lanë dhe pare i vjen edhe kur je treg. Po nuk jemi lanë dhe parë asë politike, asë sigurisë, asë jemi palë. Nëse dikush dëshërën me në tajtu si palë, muj me hyrë mardhani. Po jo si për me kërku votën, si qani në përshemull, vetëm rasti i zhjithës së krizës të energjisë, edhe rasti që sëtë përshemull dërpërët i ki ma pak, nëjse dita është të pokon një me pasë friendly environment building e me votë ndërshim, edhe nuk është rritë qmimi, u menaj që kam drejt, fra, kam ftyrë, mi thonë qëtëtarit, e kom marë pa energji, ka energji, është e Kosovës, nuk ta kom rritë qmimin, ama ja votën, se që, ose ka dhe tema tjera të saj natyre, pa këto më bojnë,
Nëse të në dhe tjera, turna. Po, të mjedisin. Me energjin edhe mjedisin. Pytja jam është kështo. Prishtina qëndron ma mirë sa i përket lidhjes së qytetarëve me ngrohtuarin e shtetit, po qytetet e tjera qëndrojnë shumë akes. Fatkeqësisht, ne shumica e popullsisë Kosovës ngrohet me dru, që ka efektin e dëmshëm dyfish. Prerjen e druve edhe shëndrimin aty në druve në tym, pastaj që po ndotin ambientin. Cili është plani juaj si kryeministër që edhe qytetet e tjera me pas ngrohtore qëndrore që gradualisht lënda e parë për djegje dhe për ngrohje mos të jetë druni, po se cilë qytet këtë qasën ngrohtore të qytetit. Si që ekziston në formula, ju është dhe me... Se për shambull nëse... E kom përgjigjën me një fjallë. Po, se për shambull nëse veç një vendim i mirë prej qeverisë të juaj, edhe me shpëndarje në gjitha aty në milionerve që ka shku në drejtimet nga buvra, kishë mujtë me zhjith këtë problem. Nëse 5 milion euro janë do për qështje krejtëtësore, me 5 milion euro kishë mujtë më ndërtu një ngrohtore në një qytet që kishë zvoglu dotin ambientit në atë qytet. Si qa, usë taj vendimin e ju për milionerve në drejtimet nga buvra, pra, sepse është në diskresion vendimarsve, me marë vendimit, gjukata, kushtetuta, ligji, ja u ka mendu, kishë mendimi yti. Ndërsa, vendimi jam është që na kem të regu respekt si me dedikue pare në Kosovës. Ta shtë jep një shambull. Shambull, unë ka kritikue beja, pse këmë dhënë pare shumë për skema sociale, ose këna rritë, përfshi veteran, këmë vojnë ligjin, nuk më kanë kritikue për viktimat e dhunë në seksuale, këto. Dhej në atë shkallë, sa më kanë thënë që na mujme të ndalë i pa paret. I pa tjenë paret e bejes. Okej, okay, këmë thënë, a jep një pare Serbis, ta fo. Pse që ndalë një Serbis kër blenë arme në Rusi? Qënë parën Serbia në Rusi, e nuk janë ndalë një i pa fondet. E mu më ndalë një që ju do kategorive sociale, e që rrinë në vend temin, në ekonomi temin, edhe sigurojnë një mbjetis për faktin që këj vend ka dalë për i lufte, edhe këmë të rashëgu situatat pas gjitha personale për i plot njëzhe, pra situatat sociale. Edhe ju e dini që më kini një mund luft, me pështu për i luftes. Pse e cika këta, në përgjigja është gazifikimi, gazifikim. Përgjigja, gazifikimi i Kosovës, deri sa s'ki gazin në Kosovë, është problem u zhjetë që është ja e ngrohjes, edhe koncifti i ngrohtore dhe qëndrore që shikem na, është një farzidhje, por nuk është zdoherë ma e mira. Nëse ki termocentrale si rasti konkret, atër kuptohet ko gjenerimi është i mirë, që e shfrydzon qatë domë për diska të mirë, por nashë mujë me maru termocentrale për shkak të ngrohtoreve, edhe është i pa mujë që me disibu nivel distancave të gjata se bjen intensiteti i asaj. Pashtaj ngrohtore tjera, nuk jo nashë mirë asë për ambjetin, se shumë i që janë bazu në mazot që shedini, po gazifikimi zhjedh, pashtaj zhjede individuale, dhe onë qasija caktu me gazit, gazifikimi në përvendet tjera të botës, e kanë bazu shumë me gazë. Edhe ngroje. Ngroje është me gas, është e pastër, edhe është ma pak e kushtushme. Mirë për i vetë mi dalimo që na nuk dëshirojmë u kyç në gaz rusë, që i pastaj ata me në mbajt qefin, sa shtë të zgudzojmë. Na duhet me pas një kyçje në një gaz qelës, që është të zonë miqësisht i disponuëm, si rasti i tapit, ose e kështë të mundësia me marrë dhe për me shmashtonisë. Po jo të rusisë. Ani më ndjeri. Haradina i do të thotë dhe tash folet edhe për paga. Është një pikë që intereson shumë qytetarëve. Do të thotë pytje konkrete është a këni mi rritë pagat nëse veç bani për sëri kryeministër në sektorin shtetënor, ndërka që në të privat është paga minimale, do të thotë për këtë qardhja. Qka do të bëni lidhur me këtë qështje? Si që 4.5% është rritja e bruto produktit vendore, GDP, si thëmë në anglesh në Kosovë. Rritja pej 4.5% e pagave, gati se nuk është rritje. Osh vetëm me nejtë me ato që ndodhë. Për shkak të pragu tullë, se pagat në Kosovë janë shumë tullëta. Kur e mërim një prag tjetër, është tjetër situatë. Rritja pej 10% e pagave në sektor publik, është reale, është e mujshme, edhe unë i jam për me vofa, ka me vofa. Pse 10%? Shqyqëni, duhet pashtu të punojmë me kalu 4.5%. Edhe si prakt pare kemi rrëth 6% rritjen ekonomike, pra gjenerimi.
Nikosisht, zhvoglimi informalitetit, rrëth 4% vetëm vetë. Për 4 vitet e pashë, 16-16% e prap do të mbetë është informalitet. Ty të asiguron pa qatë 4% e nevojshëm për me mritë e rritja për 10% gjdo vjetë. Nëse mojmë një pagë, që sot është 500 euro, ke bo një loj analize e kalkulimi, dhe 10% në vitin e fari, bjen kjo rritët 50 euro, pra i bjen që i kam rritë 550, edhe vitin tjetër rritët për 55 euro, që i bjen që jo bota zonë 605, në 2 vjetë, edhe kësi shoj, pra pas 4 viteve, na jemi shumë ullë krahasu me sistemin e pagat qofte dhe në ekonomit jo shumë zhvillume. Pra, është e pa mujshme Kosova mos me marrë obligim të rritje shpagave 10% në vitë për një periudhë kohore. Pashtaj, kërë më rrini një prag tjetër, duhet me e kalkulu ndryshe. Pra, është një etapë kërë vërtit kalkulime tjetër. Si pas bindje shtime, kjo të obligon pashtu edhe në një rritje ekonomike, fa që ke ju në obligime të caktume, si kur shdo menagjim. Kërkesha, ta imponon edhe rezultatin e caktum. Po ashtu e kije të sektori privat, për shambull. Gjendje e tashme dhe disa nga rkesha që i ka sektori privat, që i kishin mujtë me u përmisu, pra disa rëthana të bërit biznes në Kosovë, ja kishin lecu sektori privat si për marsit, me kryu mardhanje më të respektushme, edhe financiare me punëtorë. Pra paga minimale, 250 euro, është reale dhe nuk bën me u pajtu në ata zonë edhe me 230. Nuk ka arsye, pa duhet me konë prago i fundit 250 euro. Nuk është profit mu, asë për si për marsin, asë për asë ka një gjendje e këtilë. Këto i kemi thanë për faktin se nuk e bëjmë në dëmë të si për marsin, pa nuk rritët paga minimale e sektorit privat, pa paga minimale, nuk bëjmë 250 euro vetëm në dëmë të si për marsin. Për kundër që, ne synojmë një listë veprimeve që ja mundësojmë si për marsit që këtë ndryshim të pagës minimale mos me qenë kosto e pa të zonë e minus për si për marsin, po me mri një ekuilibër të privilegjeve të përkrahës që merë, pra të bazës që si lecojmë në tatimore e tjera, edhe kësisojmë ose pasolem, pra paga minimale të në konë 250 euro. Falinder, popu. I kam 2 apo 3 pytje, e parë arsa i përket edhe qasjes në gaz dhe logikës termocentrali 3 i cili ka 500 megawatt, kjo në kuptën që është e garantume edhe qmimi, për të një dënkohë dhe tregu, do tëtë ketaj 500 megawatt që do të prodhohet, kam e u garantu për i qeverisë Kosovës edhe nëse nuk ka nevoj prapë se prapë me u shfrytzu. Kjo në kuptën që shfrytzimi gazit, për gjithashtu investimi në energji të ripërtritshme, demotivohet, s'ki nevoj me investu pasi që ashtu kështu kime pagu. Dhe pytja apor është, qysh me zgjidh problemin e termocentralit dhe pse ka analizat thella që qmimi energjis ka me ungrit e kjo nën kupton që edhe kjo rrit e pagaj për cilë t'ju fëllet në fëqi reale blerë se për një familja është e njejtë, nëse pagun 18 euro rrym këtë muj, nëse erën tjetër me termocentral 3 pagun 36, atëherë faktikisht kjo rritja është e jo eksistente. Më dhe që është ja termocentralit, pytja parë. Pytja dytë, nëse mund dhe minjer me kalu, është në dialogu në brendshëm me komunitetin sërbe që kemi fillu ka gja shumë me diskutu këtë qështjen që zgjidha problemit me Sërbin nuk duhet dëmës dëshmërisht me u po Prishtin, Beograd, po dëmës dëshmërisht duhet me pas dhe një dialog të brendshëm. Jo, jini konsideru dhe konsideroni besoj një prej armeqve publik prej komunitetit sërb kur vje punat e taksa, edhe qysh keni me garantua dhe është një mesajë i mirë edhe qka mui me bëtë qeveria për me të regu që këtë dialog prapë se prapë mundet me ndodhë edhe me ju edhe me largu ki narrativën që taksa 100% nuk është kundrejt apo anti-sërve në Kosovë, po është një qështje e cila dhe aty në mundet mjë shërby. Në më do këto janë dy pytjet e mija. Falinderit. Falinderit qëmë. Shqyqonin, përshka kështë edhe koha ka afërohet, po mundohet me qenë konkret. Disa konstatime të ujë atë jënë të avancume, jo reale. Për shumë, ju paraqikoni qmimin e rritur për konsumatorin. Pra nuk është definitive kjo konstatimi se ka këtë qmim a faqmim. Jo, një gohë.
Në shaktini qef, unë po pajtoj me ju, po unë me gjatë dhe të merujt vendimin temë. Unë nuk mendoj që po flasim për rritje të shmimin, edhe të ashtë i shqyqone. Vishë du të në qka për e bashkën këta që po e thonë për rritje të shmimin. Ni kemi tri sasi të energjisë që po në vynë. Edhe Kosova e re është njëra fiktur e sasive, që janë 1200 megawatt nevojshëm Kosovë. Kënë gjemë 3450, quvët 500, po 450 e ka maksimumin që i lëshon 3. Edhe 750 tjera, ta zonë mesatari e më të i folë, na du të mi marrë dikon. Një burim, për shemë, edhe disa burive të përtritshme jënë strejta. Edhe solari është i strejtë, si energji. Po prapë është alternativë edhe nuk është tërshia energjisë. Ai mund tjetë i shtrejë, po ai bjen në bazinë e krejtë energjisë. Për shemë, na kur importojmë energji, në ashtë të caktume, në dimër, e paguajmë kushtë të isa 100 euro. Në ashtë të verës, e kemi lirë. Aty del mesatari a shmivin. Pra, një investim, një sot përshkojmë për një kapacitet 3, termocentral 3, i qëri ka kosto, nuk ta falë kur kushat e, na nuk për eshtim barën tonë, po është investim i huj, aje ka kostën e vetë, si për marësi, o gjithë formula e investimit, e profitit për te, pas 20 vjetë, ajo infrastrukturët tëre i kalohë Kosovës, i e pronari saj, për pos ti, për shembol që e shetë qymyrin, e shetë ujnë, edhe i merë taksat, e prodhimit e qarkullimit, shife pra, nuk e ki veç dalin me shmim, po janë 3-4 ndërve përime, njëra për i cilave, ta zonë, nëse shetë metrë kumë që mërti, që shetë u e shqipësat, nëse shetë nejes e këti, mund është atë metrë kumë që mërë, për shamë me bo si kostët që nuk janë ngarkon konsumatorit, si Kosovë, po, si Totan. Pra ka variantat shumëta, si me menagju shmimin. Edhe sot jemi duke e menagju shmimin. Unë e kom ndërhy që shmimin mësme na araj që zdojt, kje që nuk është fortiknaqën, i ka do vrejtje, diku që i do i ka, po ja qmimi kam betë ashtu. Pra qështja e qmimit, mos e mërni që qështet kryme që ka mori qmimi, gabim është, i bojmë shërë vetës. Te efekti në mbjen, shi qëni, na jemi të bazu më sot, i kemi dy termocentrale, tri turbinat Kosovës A, dy të Kosovës B funksionale. Të të Kosovës A janë ka i 150, janë të vjetra. Na shkojmë atje qësin filtra, bojmë qëka s'bojmë me to, si qënë e shumë me rëndësi, nëse nuk e kemë lukës, i në më këput për energjis me qëmër, të faktën me kalu një teknologi të re. Dalimi për ndikimet në ambjent të është shumë i madhë, pozitiv. Një teknologi e re nuk është ndoqë si këto të vjetra, edhe pashtaj mund të ashtujtojmë pak në situatë ma komode, dikush pëhet mos e bën një të re, thëshemë hakija kja vazit, dhëtë me vo një të re, mytë të lëshu pare në fërorganizatët e qëvitare me denunqët Kosovën e re. Mira, ki, ku me mora energjin? A i votë shtinë solar, shtinë nërë, shtinë na hidroskemë shumë, se s'pu i prishëm e shta pakrime e që në kanë me, dhe s'ki shumë. Pra shihe, a i po do me më denu mu, që unë me jetu e ndër me anë me binë. A i ma mirë me thonë, hej, mirë që me voni një tre, fa, vonë bilet në garantoni që s'kena me thithë mu anë, ose s'kena me thithë mu benë, ma të avansu me shok këtë qashje, se sa qashjen ma trenë. Nuk e kutoj pëse është kjo. E thashtë të me ju thonë që shqyqoni kujdeshëm, të qështja energjisë ka investime në energji alternativë, do në ka solarë, ka qmimi jo ka bjeni solarës, tashe mas s'ka më qmim në garantumë, por është në kostë të tregut, edhe nuk është që di nëjëherë si Kosovë, me besu që okej, nëse s'kemi blejmë energji, se du në blejmë, po mund do që dhe mund të eksportojmë. Pa egzistan mundësia dhe me eksportu. Pa nuk prodohet këjtë energjia një vend, se mu energjia nuk është produkti lokalizum. Tash ne jemi të pavarësum si transmision. Në energjia më pavarën, përshamu nga prilë i vitit që vjenë, bojmë pavarën. Të Serbë të Kosovës edhe të taksat. Unë e kom mardhane shumë kredibile me Serbë të Kosovës. Ma kredibile ndoshta se platë politikanë në Kosovë. Unë i takoj regullisht këjtë Serbë. Ata që jënë ma qëtnik, këta që jënë ma NGO,
këta tjerë që janë më neutral, pra me të gjithë shqipt kom komunikim. Ata e dinë që kontesti nuk është me shqipt të Kosovës, pra taksa nuk është me shqipt të Kosovës, ata e dinë që kontesti është me Beogradin zyrtar, e që dhe nështë të caktumë është tepër i pamëshirëshëm. Për shqipt të Kosovës, për shemë unë sot marë plët ankesa për shqipt të Kosovës, dhe unë vinë, për pengimin me bo demokraci lëshëm, pe shërbër, pra shërbët i pengojnë shërbët. Edhe ju siguroj që shumica e udhëzve shërbët Kosovë, shumica një totali tyne, e komunikojnë me mua shumë qenë, shumë hafën. Edhe këta mund t'i pysni, nëse keni mardhane ose njifni, mund t'i pysni që komunikojnë me mua. Pra nuk kemi pengesa, e flasë gjuhën shërbër, flasë sërbisë, kom në i paradjukim, janë qëtëtarët Kosovës, jemi t'i veni, po nuk është zgjidhja e problemit Kosovë-Serbi të suksesit dialogut mbrendshëm, edhe onë një kontest ndërshtetërorë eksiston. Edhe kure avancojmë na qështjen e mardhanjes me shqipt të Kosovës, ta zonë nëse gjithë do të votojshin çdo gjë që kem qef na. Prapë se prapë. Pra, të gjithë shqipt të zgjidhur, po të votojshin, si me konë Deçanit ose Skënderajt, po e zonë, prapë se prapë në betet një kontest ndërshtetërorë me Serbim. Edhe, si qëni, nuk duhet me i përzi temat. Unë e ndëgjoj ka njerë disa politikanë, që mjërë, tasom, kanë qef me kujtu së është ashtu. Nuk e zhjithë problemin Kosovë, Serbi, dialogu i mbranqëm. Oshtë i rëndësishëm për jetën tonë mbranqme, ka të bojë me ne, edhe në fund funit, na du të me bo për veti, jo përshka Kosovë, Serbi. Ndërsa qështja Kosovë, Serbi, besani, është mbi kapacitetin e serve të Kosovës, ata zdo të asme i fajsue për probleme që ne i bo Serbia. Ata e në shtetarë t'i venë, a du të me punu me ta. Atër falimderit shumë, Zotria Radina, i duke të parashim se këtë e zinë të nëzishur, po pa tjetër. Si qëni në qeverisje të Kosovës, une kom marë mësim, dhe onë kom su e më platë tema, edhe nga bime më sonjeri, nëse e shkojmë ka perfekcionizmi, vënohëm. Për shumë, dikush mundet me thonë që ligji për kushtetin ka diçka jëtë mirë. Okej, qëka në ato i pritë perfekt 10 vjetë e kemë vënue ligjin për kushtetin. Qëka është kjo ligjë për kushtetin? Nuk jënë vishdo letra aty, po jënë 25 milion vitë. Për kushtetin, për infrastrukturën e kushtetin. Për shumë, ishë kryetari i komunës o konë kryeministër, taso, edhe s'kam rri me evoligjin, nuk besoj gjaj s'ka desh. Po, këtu është një dalimi i asaj s'ka përfasojnë qeverisje, me plët oponent, po dalimi se një temë që s'kanë guzu me e kryu realisht, se cili, po se kanë kryu, unë e kom kryu e, për shumë, qytetarëve të kryeshtetit, ju thamë, si qëni, mos më akqyni ftyrën, his mos u loni, asë e amën që shekom, këshur në vetën. Nëse që 10 vjetë partit politike që kanë qeverisht, nuk e fajsojnë një që sokonë qeverishe, po nëse partit politike që kanë qeverisht me vendin, e kanë lonë kryeshtetin pa ligjë, dhe e kanë lonë pa 25 milion, dhe e kanë lonë pa polici komunale, pa shëndëci komunale, si qëni, më fani, se kom fajon e pra që e kreva ligjin, a du të në nëndzenu të ashtë mu që e bona? Ose a du të në nëndzenu, që kjo është ajo që e thëmë me sinceritet, pa qeni përkryjmë, një po punë që i kemi kryje, ju siguraj që ishin kone enda aty të i pritë. Për shumë, ligjën për përbështinë, nështëta dhe tri që ishin rrë pa e kryjtë. Edhe një pytje për fundi, kemi pytje edhe kandidatët të tjerë, edhe dhe danim shumë shkurt edhe përgjigjen e ju i rrëthë komunitetit LGBT. Cële është qëndrimi ju, nuk kemi po anështan e i deklarim zërtarën këtë? Si qo, u mendoj që qdo i dhe vetë do t'i këzon drejta dhe vetë atë zhjedhës, përkatsi, qdo loj përkatsije, edhe mendoj që të tjërë nuk kanë drejtë me i gjëku. Pra, qdo zhjedhja e individit është e ti, edhe gjëkimi tjërë vetë është i pa drejtë, nuk këzon kërkush me i gjëku. Pra, zhjedhje se cilit. Unë jam parti qendere djatë, na kemi si bashkë familjen, i kemi vlerat, i kemi traditën, por nuk dalim kunder të drejtës në zhjedhje, ose si e drejta me zhjedhje, në politikë, si e drejta me zhjedhje, në zdo gjo, pra përçaktimi, ose zhjedhje, ose përkatsia e dikuj, nuk duhet me qenë e drejtë e gjykimit tjerve, ose duhet mu respektu.
Faleminderit shumë për kohën, e dim që keni agjend edhe stafi juaj për na vënë me dije. Faleminderit shumë për krejt përgjigjet sot. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve.